E kështu duke se manjati i teknologjisë Elon Musk ndan të njëjtin opinion mbi shumë çështje dhe politika me kandidatin republikan Donald Trump, ish presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por si ndikon një person me një influencë jashtëzakonshme në shoqërinë amerikane, por jo vetëm edhe përtej saj, një ndër njerëzit më të pasur në botë në formimin e retorikës, narrativës specifike dhe gjithashtu edhe në votën e qytetarëve amerikan. Për këto, edhe shumë çështje të tjera të cilat lidhen me zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ndikimin e Elon Musk, do të flasim me zotin Andy Hoxhaj, ekspert i së drejtës ndërkombëtare, i cili është në një lidhje të drejtpërdrejtë me ne. Zoti Hoxhaj, ju falenderoj shumë për prezencën tuaj në Virtual Wars. Faleminderit për ftesën, ne kënaqësi jemi së bashku. E në fakt, flasim për një periudhë ku zhvillimi teknologjik ka bërë që rrjetet sociale, media sociale të jenë pjesë integrale e shoqërisë në masivitet globalisht. E shohim në fakt se në një intervist rreth 2 orëshe, pikërisht Elon Musk i ka dhënë të gjithë hapësirën Donald Trump për të shprehur të gjitha qëndrimet e tij, politikat e tij, pa u ndalur, pa pasur asnjë ngurim dhe pa u korrigjuar, sidomos në një kohë në fakt kur flasim edhe për shumë fact-checking, kur kërkohet që çdo informacion i rrem të korrigjohet edhe në fakt të jepet i sakt. Bëhet fjalë për 1.3 milion dëgjues që kanë ndjekur Elon Musk dhe Donald Trump, një platformë jashtëzakonshme apo jo? Po, dje në vjetë të përgjithshme mund të themi që nuk ishte një intervist, po ishte një bashkëbizetim së bashku me Donald Trump edhe Elon Musk, për arsye sepse dhe vetë formati ishte i asaj natyre, dhe juve si që parashtruar ka goxha rrezik kur bëhet në një platform të tillë, sepse shpesh nuk fact-checket. Në radhë parë, diskutimi dje u sol sepse Donald Trump nuk ka qenë në Twitter, e hoqën që tani quhet X, mbas komenteve që ai ka bërë gjatë fushatës së fundit presidenciale, dhe ky ishte rikthimi i tij në X, edhe pak a shumë ishte bër formati që ai të rikthej dhe të jepej një platformë e tillë. Por neve çfarë pam, që Elon Musk do të përfshihet më shumë në jetën publike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më përpara ka qenë i hapur demokrat dhe ka mbështetur, po unë do të theksoj diçka që Elon Musk dhe si shumë të pasur në fund fundit janë kapitalist. Dhe kapitalistët shpesh shkojnë me ata që do u japin më pak taksa. Dhe zoti Trump kësaj here, në krahasim me çfarë bën në 2016, po dhe ekonomia ku është vendosur, ka thënë që do ketë një taksim shumë herë më të ulët për të gjitha platformat digjitale apo kompani që investojnë në formatet digjitale. Dhe kjo duket që Elon Musk, po dhe shumë të tjerë, janë në mbështetje të zotit Trump. Gjithashtu dhe zgjedhja e zvendës presidentit në biletën e zotit Trump, JD, është goxha i mbështetur në Silicon Valley, sepse ai ka shprehur që ata do ta kenë një taksim goxha më të ulët. Po për sa i përket influencës që ata mund të ketë votuesit, ngelet për të parë, sepse shumë votuesit vendosin vetë se çfarë do bëjnë, por është shumë e rëndësishme narrativa që ata shtyn dhe narrativa që ata drejtojnë, dhe zoti Elon Musk si pronar i X ka rikthyer shumë veta që më përpara kanë patur goxha qëndrime radikale, dhe natyrisht do ketë një influencë për të mobilizuar të gjithë votuesit e zotit Trump. Është vërtetë, në fakt edhe sipas sondazheve të mediave amerikane, duket se zëvendës presidenti aktual i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kamala Harris, vijon të jetë të dominojë në fakt mbi rivalin e saj politik Trump, ashtu siç shprehet edhe ju, qytetarët amerikanë do të bazohen pikërisht në opinionet e tyre dhe politikat atë që ata shohin më të ngjashme me idetë e tyre në bazë edhe të fushatës elektorale. Por në fakt duket se pikërisht Elon Musk me zotërimin e platformës sociale X për vitin 2022 tashmë, duke rikthyer atë nga Twitter në X, ka synuar dhe ka theksuar për fjalën e lirë. Le të postojmë në X të vërtetën, të pacensuruar. Kjo ka qenë, le të themi, dhe qëllimi i tij që ai ka mshuar muaj pas muaji në vazhdimsi, dhe duke se edhe tenton ta bëjë diçka të tillë me postimet e tij, por nga ana tjetër ai vetë sulmon zonjën Harris me video të cilat janë të edituara dhe të montuara me inteligjencë artificiale. Çfarë mendoni për këtë qasje të Musk përsa i përket vetë përdorimit të platformës së tij sociale X? Po, diskutimi që zoti Elon Musk po bën, po kryesisht që po bëhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është që njerëzit nuk duhet të
censurohen nga fjala e lirë, sepse ashtu e thot kushtetuta. Po kushtetuta është bërë me qindra vjet më përpara dhe natyrisht atëre nuk donin që ta censuronin fjalët nga perandorit që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po rilindin shterin e tyre. Aktualisht kjo ka ndryshuar dhe formati që ajo merr, sidomos tani me rrjetet sociale, natyrisht që duhet të ketë një rregullator se jo çdo në emër të fjalës së lirisë çdo gjë mund të shkruar, sepse disa herë ato kanë një impakt të jashtëzakonshëm vetëm thjesht se si njerëzit shprehen apo mënyra se si ata duan të shprehen. Edhe ajo ka një impakt goxha negativ. Tani zoti Musk ka thënë që do ta hapi dhe siç e ka bërë ka hequr nga filtrat nga Twitteri, nga X, më fal, në mënyrë se si njerëzit shprehen. Po tani ajo ka një impakt të jashtëzakonshëm se neve po shikojmë që shumë nga teoritë konspirative por i kthehen në masë të gjërat dhe por i vizitohen. Dhe përplasja që po bën me zonjën Harris duket kontradiktore, sepse nga një anë thotë që nuk do ta censuroj, por nga ana tjetër ne po shikojmë sulmi që po i bëhet apo mënyra se si po i bëjnë fact checking zonjës Harris, kurse nga ana tjetër Donald Trump po e lën të lirë së bashku me gjithë ndjekësit e tij të shprehin disa nga ato teoritë që nuk janë fact check dhe shpesh janë edhe në një linjë me teoritë konspirative, siç zoti Trump tha gjatë diskutimit dje që pati që të gjithë emigrantët që po vinë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po kryejnë krime, diçka që nuk është e vërtetë, sepse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 3 vitet e fundit krimet në përgjithësi janë ulur. E duket se në fakt është krijuar një betejë totalisht digjitale, nëse mund ta quajmë të tillë. Po, mes të vërtetës dhe së rremës të paktën. Po, sepse momentalisht neve po shikojmë edhe votuesit, shumicën e lajmeve aktualisht po e marrin në formatet virtuale dhe neve po shikojmë edhe grup moshat, edhe një shumica i shikojnë lajmet në YouTube apo i shikojnë në X, e kështu me radhë dhe duket që këtu po zhvendoset aktualisht fushata për arsye për të marrë votat të rinjve. Sidomos një në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ne kemi parë që të rinjt votojnë shumë pak dhe ka qenë shumë pak të angazhuara dhe aktualisht betejë aty po bëhet që të merret ky demograf dhe që të votohen, sepse Partia Demokratike dhe Partia Republikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata votuesit që i ka qendrori i ka fiks dhe e di që votat e tyre i ka. Aktualisht betejë po e bëjnë për këtë demografin në moshën 35 vjeç, ku shumica e tyre marrin çdo lajm apo informacion nëpërmjet formave digjitale. Zoti Hoxha, qëndroni me ne, ne do të vijojmë me një shkëputje të shkurtër, do të rikthehemi sërish në Virtual Wars. Jemi rikthyer për të vijuar intervistën tonë me zotin Andi Hoxha, ekspert i së drejtës ndërkombëtare, për të folur pikërisht mbi ndikimin e rrjeteve sociale në ngjarje me rëndësi politike dhe globale. Dhe po flisnim për miliarderin Elon Musk dhe le të themi veprimtarinë e fundit të tij pikërisht në platformën e tij X, pasi zoti Hoxha ka pasur një përplasje të Elon Musk me presidentin e Venezuelës së rizgjedhur Nicolas Maduro, por gjithashtu edhe një përplasje me kryeministrin britanik Keir Starmer pas edhe nisjes së protestave të dhunshme në Britaninë e Madhe. Fillimisht do të ndoja të ndalesha në Britaninë e Madhe, në Britaninë e Bashkuar, aty ku edhe juve jetoni në fakt, për të kuptuar edhe të gjithë situatën edhe se si është transmetuar në mediat britanike. Ka qenë vet Elon Musk që e ka quajtur kryeministrin britanik Starmer një lider me dy standarde. Përplasja ka ardhur për arsye sepse rrjetet sociale, sidomos në platforma X, i ka amplifikuar disa nga disinformimet përreth përplasjeve që kanë ndodhur në Britaninë e Madhe dhe mënyra se si protestat filluan. Dhe kryeministri britanik ka folur që të kemi një studim të ri të legjislacionit në Britaninë e Madhe, në mënyrë se si disinformohen në online, po gjithashtu njerëzit dënohen kur disinformojnë, sepse disa nga ato disinformime nxisin dhunën. Ne vedim që deri tani nuk është se ka një legjislacion specifik, apo është bërë një legjislacion në vija të përgjithshme, po nuk është se janë dënuar njerëzit kur disinformojnë apo kur nxisin dhunë në online. Dhe për herë parë neve në Britaninë e Madhe pam që disa veta janë dënuar nga 8 deri në nga 8 muaj deri në 3 vjet për arsye se pse ata kanë shpërndar disinformim në online që ato kanë nxitur dhunë. Zotini Elon Musk ka thënë që këta njerëz po censurohen dhe platforma X është një platformë e lirë që ti mund të shprehësh çdo lloj opinione. Kjo si diskutim ha goxha debat sepse disa opinione mund të merren edhe si për fakte dhe neve jetojmë në një bot aktualisht që njerëzit kanë opinionet e tyre dhe nuk kanë një opinion të përbashkët dhe këtu ka arritur përplasje, por
Në Britani e Madhe u bë goxha shqetësuese se kjo si përplasje, po më gjerë, për arsye sepse u disinformua mënyra se si ndodhi një krim në Southport të Liverpoolit, ku në platformën X u shpreh që ai që kishte kryer krimin ishte emigrant që kishte ardhur me gomone dhe kishte kryer këtë krim, diçka që dhe Elon Musk me së bashku me zotin Trump e kanë folur shpesh që shumë emigrant vinë të kryejnë krime dhe amplifikuan këtë si informacion. Po ky si informacion ishte i rrem, sepse ai që kryeu krimin kishte lindur në Britaninë e Madhe dhe nuk kishte lidhje. Po për arsye sepse është krijuar ajo psikoza që emigrantët vinë vetëm për të dhunuar, ai u amplifikua. Dhe kështu që neve jemi në një situatë goxha interesante dhe nga zhvillimet se si rrjetet sociale kanë për të zhvilluar dhe neve po shikojmë sidomos në Britaninë e Madhe u dënuan për herë të parë njerëz që disinformojnë në online dhe nxisin dhunë. Edhe kjo përplasje ka shkuar dhe në një skaj tjetër ku shkojmë edhe kryeministin së bashku me Elon Musk, po përplasen në mënyrë se si ajo duhet të rregullohet në të ardhmen. E duket se përtej të gjitha problematikave që janë evidentuar dhe ndoshta janë edhe krijuar nga rrjetet sociale, të cilat ndikojnë drejt për drejt në shoqëri, një ndër to është pikërisht edhe rreziku për thirrje dhune, për anarki, për thirrje në protesta në bazë të informacioneve të pavërteta. E duket se Elon Musk përtej shoqërisë amerikane po i shtrin tentakulat e tij edhe në qeveritë të tjera të vendeve të tjera të botës për të dhënë edhe ndikimin e tij. Zoti Hoxhaj, unë ju falenderoj shumë për të gjitha informacionet dhe analizën e detajuar mbi këto ngjarje të rëndësishme në zgjedhjet presidenciale Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe përplasjen mes Elon Musk dhe kryeministit britanik Keir Starmer. Ishte shumë kënaqësi dhe për mua dhe të uroj një ditë sa më të këndshme dhe të bukur vazhdim. Faleminderit.